Përshëndetje gjithëve, mirë se keni ardhur në episodin e radhës të Prishtina Book Talks. Sot për prezantim e kam zgjedhur librin Distinction të Pierre Bourdieu. Distinction është një prej librave më me ndikim në sociologji në dekadat e fundit, edhe është një prej librave dhe një prej autorëve më interesant që i kam lexuar ndonjëherë në jetë. Pierre Bourdieu është një sociolog francez që ka lindë në jug të Francës në vitin 1930. Ka qenë shkrimtar që ka prodhuar shumë, ka pas prodhimtari të madhe, intelektuale, i ka botu mbi 30 libra, i ka shkruar mbi 30 libra, i ka shkruar mbi 100 artikuj. Në vitin 1955 ka qenë pjesë e luftës në Algjeri, në anën e Francës, mandej i ka bërë disa vjet studime etnografike në Algjeri, nga viti 58 deri në 62. Ka filluar me ligjëru në Paris në vitin 1964, edhe ka vazhdu deri në vdekje, edhe në vitin 1981 është bë antari Collège de France, që është një prej institucioneve më prestigjioze në Francë, është një institucion që i ka gati 500 vjet, edhe aty marrin pjesë figurat më eminente franceze. Ligjërimi është falas, nuk ka nevojë për regjistrim, ata ligjërojnë aty vetëm për hir të prestigjit që e ka institucioni. Dhe ai ka qenë pjesë prej prestigjeve më të mëdha që mundet mi pas në intelektual në Francë, është mecenantari i këtij kolegji, edhe aty ka qenë prej vitit 1981 deri në 2002 kur vdes. Distinction është një prej librave më me ndikim të shkencave shoqërore. E hulumtova një listë të librave dhe veprave që kanë pas ndikim të madh në shkencat shoqërore. Distinction ka qenë i 18 më i citumi në të gjitha kohrat. Mundeni me pa listën, aty janë plot libra që njihen në botën e sociologjisë. Një pra arsyeve pse Bourdieu ka qenë çaq i famshëm dhe ka pas ndikim çaq të madh është se nuk ka qenë filozof abstrakt. Bourdieu është marrë shumë me matje empirike, edhe realisht e ka introduce, e ka fut matjen empirike edhe ka bërë mainstream në botën e sociologjisë, edhe për shkak matjeve të tina, veprat e tina kanë pas shumë a shumë ndikim edhe bazë realisht. Në mes viteve 63 dhe 68 ai ka anketu diku 1217 persona, dhe rezultatet që kanë dalë prej këtyne anketave ai i ka shfrytzuar në librin e vet Distinction, në punimin e vet Distinction, po edhe në punime të tjera. Kjo vepër edhe kjo metodë e studimit ka qenë inspirim për shumë punime të tjera. Njëra prej tyre që du me theksu është The Great British Class Survey. Në vitin 2011 është bërë një anketë e madhe në Angli, edhe kanë marrë pjesë diku 325.000 veta, domethënë janë anketu 300.000 banor të Britanisë, edhe studim punimit edhe rezultatet që i kanë marrë prej këtij punimi i kanë botu autorë tjerë që janë inspiruar për shkak Pierre Bourdieu's. Pse njerëzit e urrejnë Dan Brownin? Kjo ka qenë pyetja që më ka shti me zbulu Distinction edhe vetë autorin. Po ta pa në internet këtë pyetje, domethënë pse njerëzit kanë qaq urrejtje të madhe për Dan Brownin. Dan Browni është autori i librit Kodit Da Vinci, edhe është shumë autor popullor, përveç Kodit Da Vinci, mas Kodit Da Vinci, kretë librat e tij kanë qenë bestseller, mirë po me Kodin e Da Vinci ka vdes. Mirë po një cilësi e Dan Brownit është se është prej autorëve që ka mospëlqim apo urrejtje të jashtëzakonshme të njerëzve. Edhe njëri e pa të bëu pyetje pse urrej njerëzit Dan Brownin, edhe një sociolog në Reddit u pa të përgjigje, pa të bëu një përgjigje shumë gjatë, edhe pa të përshkruar arsyeën se pse njerëzit e urrejnë Dan Brownin. Edhe realisht pse urrejnë gjëra tjera artistike apo letrare. Arsyeja pse urrejnë, ky sociolog e ka përshkruar me veprën Distinction të Dan Brownit, këtë Pierre Bourdieu's, edhe me punimet e tij dhe mendimet e tij. Edhe ai ka dashur me thonë kështu. Shija e njerit, domethënë njeriu ka shije për letërsi, art apo vepra tjera, edhe shija formohet nga një mënyrë apo tjetër. Mirë po ndonjëherë shija më shumë theksohet duke treguar diçka që s'të pëlqen, sesa ajo që të pëlqen. Edhe arsyeja pse njerëzit e kritikojnë Dan Brownin është me tregu superioritet ose me kallxu që ka shije të mirë, njëri duke thënë që jo, unë nuk jam asnjëri që e lexoj Dan Brownin.
Domethënë De Mbroni është autor popullor, mirë po nuk është autor i mirë. Megjithatë shitet edhe lexohet shumë. Që kjo cilësi e njerëzve që me theksu ato që nuk i pëlqen, është ajo që e ka studiu edhe e ka përhap Pierre Bourdieu në veprat e tina. Bile ka qenë një studim që e ka pas titullin Anything But Heavy Metal, kur i kanë analizu pëlqimet e ndryshme në muzikë, në letërsi, në filma, ka qenë një tendencë e njerëzve me thonë për shembull çka të pëlqen ty, gjithçka pos kësaj. Edhe titulli i punimit ka qenë Anything But Heavy Metal. Domethënë njerëzit që kanë dashur me tregu që kanë shije të mëdha në muzikë, kanë thonë unë ngoj gjithçka përveç heavy metal. Edhe kjo tendencë është e përhapur në çdo lloj të literaturës, domethënë qoftë letërsi, qoftë filma, qoftë muzikë, qoftë fusha tjera. Kjo është një postim, domethënë në Shqipëni tash që 30 ditë bëhen protesta, edhe njënën prej ditëve të para të protestës ka qenë një koncert i Yll Limanit, edhe nuk e di tash a i kanë kritikuar Yll Limanin, a ka ndodhur diçka gjatë koncertit, mirë po ka postu dikush që unë nuk e njoh Yll Limanin edhe unë nuk e dëgjoj muzikën e tina. Tash nëse nuk e njeh ti një person, automatikisht nënkuptohet që nuk e dëgjon muzikën e tina. Se nuk mundesh me dëgju muzikën e dikujna që se njeh. Mirë po, personi që ka postu kështu, ka dasht me ngrit vetveten. Domethënë është në stilin që e ka përshkruar Bourdieu, me thonë që unë nuk jam njëri që dëgjoj muzikë të tillë si Yll Limani. Edhe, domethënë me kuptimin e kësaj tendence apo dukërie mundeni me vrejt në gjithçka. Domethënë kur përmenden filmat, kur përmendet letërsia, njerëzit vazhdimisht e kanë tendencën me nënçmu një vepër para se me lavdu një vepër apo zhanër tjetër. Sa i përket shijes, kjo është një foto që Pierre Bourdieu e merr si shembull, domethënë është një foto e një grua të vjetër, edhe kur në anketën e tina që i ka bërë me njerëz të ndryshëm, kur i ka vetë se çka po shihni te kjo foto, klasa punëtorët e thjesht dyqan gjit, zanat gjit, kanë thonë që fotoja është e keqe, është e dhimbshme, domethënë një grup plak me rrudha, me durt me rrudha, edhe është e pakëndshme edhe nuk kisha pas dëshirë me pas një foto të tillë në shtëpi. Mirë po kur janë vetë profesorët universitar, apo inxhinier, apo mjek, ata kanë thonë që fotoja është shumë e bukur. Është fantastike, bile do kanë thonë po ma kujton Hamletin. Domethënë fotografia po ja kujton një shfaqje teatrale. Ose kanë thonë fotoja është si film. Shembulli tjetër. Kjo është një fabrikë e prodhimit gazit, edhe njëjtë. Pierre Bourdieu i ka pyet njerëzit se çka po shohin këtë foto, edhe klasa punëtore kanë thonë po e kuptoj foton. Disa kanë thonë veç hekra, nuk e di çka po shihni. Edhe fabrikë, pse me qit foto fabrika. Ndërsa kur janë vetë klasat me kapital më të lartë kulturor, ata kanë thonë kjo është si gjeometri abstrakte, disa kanë thonë kështu dritat sikurse në teatr, e disa kanë thonë kinematografike. Ajo që Bourdieu ka dashur me e shpjegu, është se shija nuk është natyrale, ose spaku nuk është totalisht natyrale. Për me pa fotografinë e tillë, në mënyrën që kanë shpjeguar ata artistike, duhet mu mësu njeri, edhe kjo në varet prej edukimit edhe prej backgroundit shoqëror që vjen njeri. Domethënë nuk mundet njeri me qelë qëtë foto dhe me pa të bukur. Përveç nëse është mësu paraprakisht me pa të bukur. Domethënë dritën, kompozicionin, krahasimin me filmin apo me teatrin është diçka që e mëson njeri edhe nuk është natyrale. Edhe këto Bourdieu e ka theksu. Domethënë është diçka që mësohet, mandej kjo mënyrë e të mendumit kanonizohet nga institucionet, universitetet, muzet i paraqesin mënyra të caktuara të artit, edhe ato mandej i bëjnë standarde, edhe me një farë mënyre shenjtrohen kjo formë të mendumit, edhe mandej një lloj artit bëhet më i vlefshëm se lloji tjetër i artit. Edhe realisht Bourdieu ka dhe libra tjera që flet për akademinë edhe për institucionet, në njënë prej senave që e thekson është që institucionet arsimore me një farë mënyre e krijojnë një aristokraci moderne. Edhe këto institucione ja japin njerëzve aftësinë me pa artin, po edhe me kuptu artin. Bourdieu i thekson dy cilësi të shijes. Ai thotë që taste classifies and it classifies the classifier. Domethënë shija klasifikon, mirë po e klasifikon edhe personin që është e tregu shijen e vet. Nëse dikush thot, për shembull, kjo vepër është vepra më e mirë që e kam lexuar ndonjëherë në jetë, ose është vepra më e mirë e shkruar, është e vërtetë që është e kategorizuar veprën që e ka lexuar,
ose është të përshkruar, po edhe në njëjtën kohë po e tregon klasifikimin e vet. Domethënë, ky ose është ignorant, nuk din, ose nuk është mësuar me di çka është vepër mirë edhe çka është vepër e keqe. Edhe në të njëjtën kohë Bourdieu ka thonë që shija riprodhon nivelet e dominimit. Domethënë, klasa burgjezia, njerëzit e pasur edhe njerëz me kapital të lartë kulturor prodhojnë një strukturë të caktuar ose një shije të caktuar, edhe në momentin që ti e pranon çato, domethënë, vepron sipas asaj çush kanë shpjeguar, ti e riprodhon çatë strukturë që ekziston. Edhe në anketë që i ka bëu ky, për shembull kur i kanë vetë njerëzit për piktura sigurisht ajo fabrika, njerëzit nuk kanë thonë pikturë e keqe, po kanë thonë unë s'pe kuptoj. Ose mua s'po m'pëlqen. Domethënë, e ka pranuar autoritetin e llojit të artit, mirë po nuk e ka kritikuar. Edhe nuk kanë thonë që është e keqe apo pa lidhje, po kanë thonë mua s'm intereson ose mua s'm pëlqen. Një shkrim që e pa ta lexuar vitin e kaluar ka qenë për Sunny Hillin, aty një autor e përmend një sen interesant, thot personat që vitet 90-ta në Kosovë e kanë përqesh muzikën pop se është e kohët, tash gjujnë pushk për muzikën pop. Domethënë vitet 90-ta muzika rock ka pas një epërsi ndaj muzikave tjera, edhe njerëzit e kanë përqesh muzikën pop për shkak muzikës rock, tash personat e njëjtë gjujnë pushk për muzikën pop. Mandej Bourdieu ka thonë që shija është armë shoqërore. Domethënë personat që kanë kapital të lartë e përdorin shijen për me tregu superioritetin e vet, ose për me nënçmu tjerët që nuk e kanë çat sasi të kapitalit, edhe bën përcaktimin e kufive të padukshëm, domethënë me tregu njëri shkollum pa shkollum apo i ngritun pa ngritun. Edhe nuk është konflikt vetëm mes klasës sunduese edhe klasës punëtore, mirë po edhe në elit ka grupe të ndryshme që shtyhen, konkurrojnë me njëra tjetrën për sundim. Edhe i përmend dy ekstreme, pronarët e bizneseve që kanë pasuri jashtëzakonshme, mirë po kanë kapital të ulët kulturor, edhe intelektualët apo profesorët apo akademikët që kanë kapital shumë të lartë kulturor, mirë po nuk kanë pasuri. Edhe të dy këta mundohen me i dhënë rëndësi pozitës vet. Domethënë njëna anë i jep rëndësi prestigjit intelektual, ndërsa tjetra anë i jep rëndësi fuqisë financiare. Edhe ky konflikt është i vazhdueshëm, domethënë në fushën e kulturës, vazhdimisht ka ndodhur dhe ka ndodhur konflikt mes grupeve të ndryshme, të cilët përfundimisht dojnë me arrit një legjitimitet, domethënë ajo që unë mendoj me qenë kryesore. Këtu janë 19 filma të Marvel. Domethënë prej vitit 2008 deri në 2019, Marvel i ka prodhuar 19 filma të superherojve, edhe totalisht këto 19 filma vetëm prej biletave kanë fituar $21 miliard. Pa i krahasu, domethënë theme parkse, teshat e prodhimtarit tjera, po vetëm prej biletave i kanë fituar $21 miliard. Mirë po megjithatë, njeri mundet me pa këtë industri të jashtëzakonshme të filmit edhe me thonë nuk po m'pëlqen. Domethënë ose filmat janë pa lidhje. Edhe nuk po them në aspektin që dikujt mundet mos mi pëlqej filmat me superheroj. Po thjesht e gjun një industri të madhe të jashtëzakonshme, veç pse s'pi pëlqen. Edhe thot nuk po m'pëlqen. Edhe kjo është ajo që e diskuton Pierre Bourdieu. Një sociolog amerikan e ka shkruajtur një libër What About Mozart, What About Murder. Edhe sociologu amerikan mundohet me theksu çato që e ka thonë edhe Pierre Bourdieu, që shija shpeshherë është e konstruktuar. Edhe e shpjegon nëpërmjet vrasjes. Domethënë vrasja është krimi më i madh që mundet me bëni njeri, mirë po nëse e vron dikon luftë je hero. Domethënë vrasjes i ndohet vlera varësisht prej kontekstit ku bëhet. Edhe ky e përmend edhe artin, domethënë edhe artin, edhe muzikën, edhe letërsinë, thotë varet prej kontekstit. Edhe aty një person e vet. What about Mozart? Domethënë e çka me Mozartin. Edhe ky i thot what about Mozart? Çka, unë s'thash kur gjë për Mozartin. Apo don me thonë që Mozarti nuk u kon gjeni, i thot një profesor këtij sociologut. I thot u kon gjeni, mirë po u kon gjeni në çto struktura që i kena pranuar që tash. Për momentin na e konsiderojmë muzikën klasike si muzikën më superiore, edhe në çat muzikë klasike ekzistojnë shkolla të prodhimit të kompozimit të muzikës, në çat shkollë të kompozimit Mozarti është gjeni. Me ndryshu struktura e shoqërisë ashtu që
mos më konsideru muzika klasike, muzike nalt, atëherë edhe Mozarti nuk është gjeni. Edhe një shembull që e dha njëri është, për shembull, nëse na i kishim dëgju muzikën kineze, a kishim mujt na me ditë cili është Mozarti kinez. Realisht nuk kishim mujt me ditë se s'kena pas kur kontakt, edhe edukim që me njoft atë lloj muzikës. Tri koncepte të rëndësishme që Bourdieu i diskuton në këtë libër tina apo edhe libra tjerë, janë kapitalet e ndryshme, është fusha si koncept sociologjik edhe është habitusi. Bourdieu është mundu me theksu që përveç kapitalit ekonomik ekzistojnë edhe tri kapitale tjera. Kapitali shoqëror, kapitali kulturor edhe kapitali simbolik. Kapitali shoqëror është sasia e njerëzve që e njohim, po përveç sasisë është edhe prestigji, profesioni, pozita e personit që e njohim. Do më thonë, nuk është vetëm me pas të afërt apo të ngjofshëm persona shumë, mirë po është me pas persona që kanë pozitë apo peshë shoqërore. Kapitali kulturor është çdo njohuri, çdo shkollë, çdo zhvillim, gjuhë që i dim, aksenti, dialekti, gjitha këto hinte kapitali kulturor. Edhe disa janë të institucionalizuara, si puna e shkollave dhe certifikatave, edhe disa nuk janë, vetëm janë shkallësi edhe njohuri që i merr njëri. Edhe kapitali simbolik është prestigji, autoriteti, fama që e fiton njëri gjatë jetës. Për shembull, 2 profesor doktora, të dytë janë PhD të një fushë të caktuar, njëri se një kërkush, tjetrin e njohin miliona. Edhe pse të dytë kanë titull të njëjtë, domethënë kanë kapital të barabartë kulturor, në kapital simbolik dallojnë shumë. Edhe kjo mandej e bën dallimin. Edhe ajo që u mundu Bourdieu me theksu në librin e vet, edhe libra tjerë, është që kapitalet mundet mu konvertu, domethënë nëpërmjet parës njëri mundet me ble dije, nëpërmjet shoqënisë mundet me bë autoritet, nëpërmjet autoritetit para e kështu me radhë. Domethënë secila është e konvertueshme te tjetra. 3 shembuj që i merr Bourdieu, 3 ekstreme realisht. Bourdieu koncentrohet te kapitali ekonomik edhe kulturor në këtë libër, edhe e merr shembullin ekstrem të pronarëve të bizneseve që kanë pasuri të jashtëzakonshme, mirë po kanë kapital të ulët kulturor. E merr shembullin e profesorave universitar që kanë kapital të lartë kulturor, mirë po nuk kanë pasuri. Edhe e merr rastin e profesioneve të ndryshme që kanë edhe kapital kulturor, edhe pasuri, mirë po jo çast lartë. Të inspiruar prej Pierre Bourdieu's është çajo anketa që është bërë në Angli. Anketa e ka marrë përveç kapitalit ekonomik, e ka marrë edhe kapitalin kulturor edhe kapitalin shoqëror. Në këtë rast, në kapitalin shoqëror ata i kanë bërë pyetje njerëzve, cilët prej këtyre profesioneve i njihni ju. Domethënë janë profesionet prej ma prestigjioze në ma pak prestigjioze, ose profesionet që paguajnë mas shumëti deri në mas pakti. Edhe kur i kanë këshyr rezultatet realisht të anketës që i kanë bërë, kanë pa që njeriu shumë varet prej edukimit edhe backgroundit, domethënë prej çfarë familje ka ardhur, që me pas kontakt me këta njerëz. Domethënë, realisht nëse nuk ka ndonjë background të ngritur financiar, ekonomik, apo nuk ka ngritje edukative arsimore, nuk mundet as kontakt me pas me pozita të caktuara shoqërore. Edhe kapitalin kulturor që e kanë marrë këta, e kanë marrë me këtë pyetje, domethënë cilat prej këtyre aktiviteteve kulturore i bëni gjatë javës. Edhe njerëzit janë përgjigj, edhe mandej ata kanë ardhur në përfundime se për shembull gjeneratat më të vjetra çfarë aktivitete kulturore kanë bë, gjeneratat më të reja çfarë aktivitete kulturore kanë bë, cilat janë ndryshimet, për shembull e kanë fut video games, lojrat kompjuterike i kanë fut si aktivitet kulturor, sepse me kalimin e viteve kanë pas rëndësi edhe peshë shumë më të madhe se në të kalumen. Fusha, si koncept sociologjik, fushën Pierre Bourdieu e merr e huazon prej fizikës edhe sportit, edhe e përdor vazhdimisht në punimet e tija. Fusha është një hapësirë ku grupet e caktuara, individet e caktuar garojnë me njëri tjetrin për çmime, për legjitimitet, për autoritet. Edhe në këtë garë, ata secili mundohen me arrit hierarki më të lartë në atë fushë, edhe me grëmbullu kapital që vlen mrena kësaj fushë. Edhe secili mundohet kapitalin e vet me legjitimu. Disa shembuj. Fusha akademike. Sa i përket fushës akademike, universitetet, akademit, OJC-t edhe institucionet shtetërore, secila prodhojnë diçka. Domethënë prodhojnë
edhe munon autoritetin e tyne me ja imponu krejtve. Mande mrena fushave studimit ekzistojnë fushat ndryshme. Do më thonë mrena akademisë ekzistojnë fushat ndryshme studimit ku secila, ndoshta për momentin ka një hierarki se cila fushë studimit është më e rëndësishme se tjetra, mirë po vazhdimisht ka konflikte dhe garë mes këtyne që me arrit autoritetin vetvetes krahas tjerëve. Edhe mrena fushës studimit ka shkollat ndryshme, sigur se në mjekësinë, letërsinë, fizika apo në histori, secila shkollë don primatin vetvetes me ia dhon edhe me ia ul pozitën aty në tjerëve. Edhe mrena fushës akademike ka kapital që vlen mrena çasaj, që janë titujt e ndryshëm akademik, është fama, është prestigje dhe janë çmimet që ndoshta nuk kanë kuptim jashtë akademisë, mirëpo mrena akademisë kanë rëndësi të madhe. Fusha kulturore, edhe mrena fushës kulturore, teatri, piktura, filmi, letërsia dhe moda janë garrus të ndryshëm që garrojnë për autoritet, pushtet edhe prestigj të njerëzit. Edhe secili mundohet me theksu fushën e vet ndaj tjerëve. Për shembull, ka qenë një TED Talk që folke për teatrin, theke pse s'peshtin teatrin në shkolla. Domethënë po lexojmë letërsi që realisht s'vyn kur gjo, pse s'po e fusim teatrin në shkolla. Sepse me pas fut teatrin në shkolla kishim thënë pse s'po futim letërsinë në shkolla. Secila domethënë fush don autoritetin e vet me rrit përkundër fushave tjera. Secila fush sociologjike i ka rregullat e veta, edhe ndonjëherë rregullat nuk kanë kuptim jashtë fushës. Për shembull, në futboll, Champions League ka prestigj shumë më të madh se sa rruga që e merr. Për çato shpeshherë lojtarët mundohen mu transferu në ekipe që kanë gjasa me fitu Champions League. Ata kanë rruga marramensme, kanë famë, mirë po i mungon që ajo fitoria e Champions League-it që është kulminacioni i botës futbollit. Mandej çmimi Nobel, në fushë akademike, profesorët mundën me marrë rruga të jashtëzakonshme, qoftë në universitete, qoftë në për kompani private tash, mirë po çmimi Nobel i mbizotron krejt lloje të ndryshme mrena botës akademike. Edhe mrena fushës ka persona me pjesë që ndoshta jashtë fushës nuk i njeh kërkush. Disa shembuj, Apple-in e kanë themelu Steve Jobs edhe Steve Wozniaki. Shumica e njerëzve nuk e njohin Steve Wozniaki. Mirë po mrena botës programimit Steve Wozniaki ka respekt shumë të madh, sepse ka qenë një inxhinier shumë i mirë, ka qenë entuziast edhe vazhdon me qenë entuziast, vazhdon me fol për programimin edhe për inxhinierin. Njëjtë është edhe themeluesi i Linuxit, domethënë se Linuxi është një sistem operativ, edhe Linus Torvalds vazhdon me programu edhe sot. Domethënë njerëzit mundin me pa, me hi me këshyr çka ka programuar javën e kaluar, edhe pse është milioner, edhe pse ka prestigj edhe është i famshëm, ai vazhdon edhe në botën e programimit ai ka peshë, mirë po jashtë programimit mund mos me njoft kërkush. Në anën tjetër bota shahut, domethënë Magnusi është lojtari më i mirë për momentin që disa vite, edhe Nakamura është në Speed Chess ka qenë heri i pari, heri i dyti, për momentin është aktivizuar shumë në internet edhe është prej personave më me famë të botës së shahut në internet. Në vitet e fundit e-sportsi është zhvilluar shumë, edhe League of Legends edhe Dota kanë pas çmime të jashtëzakonshme, domethënë po flas për miliona. Edhe një lojtar që League of Legends ka qenë çaq i famshëm, është një i ashtu quajtur Faker, është nga Korea e Jugut, dhe çaq ka ndikim në turizmin e Koreas së Jugut, saqë ligj ka prodhu kryeministri, në Korenë e Jugut është obligative ushtria, edhe për Fakerin edhe ekipin tje është bërë ligj i veçantë që janë ashkalu, domethënë mos me pas nevojë ai me shku në ushtri, sepse ndikimi çaq është i madh në turizmin e Koreas së Jugut, saqë ka ndiku me ndryshu ligjin kryeministri veç për hatër tina. Domethënë është prej figurave më të njoftuna të Koreas së Jugut. Edhe ai ka arrit që një lojë kompjuterike me arrit me prodhu në disiplinë, domethënë qindra dhe mijëra njerëz, domethënë krejt bota e njeh. Krejt bota e e-sportsit e njeh Fakerin. Tash po vim te habitusi. Habitusi është një prej koncepteve që i ka përhap Bourdieu dhe i ka përmend shumë. Habitusi është totali i shprehive, shkathësive, prirjeve, ndjenjave dhe veprave që i formon njeri për shkak mënyrës qysh u rrit, edhe për shkak shoqënisë që e ka. Për shembull, nëse e sheh një njeri tu ecë rrugës edhe thu, ky është ushtarak, është habitusi i tij që e ka ndikuar që ai me ecë në mënyrë të tillë. Domethënë, vrehet prej 100 metrave një njeri ushtarak nga forma e ecjes. Edhe të gjitha aktivitetet kulturore edhe opinionet që i ka njeri për to, janë për shkak habitusit, për shkak që saj
strukturës në të cilën njeri u eduku edhe u rrit. Edhe kjo varet krejt prej nivelit shkollimit edhe prej ardhjes ekonomike shoqërore. Bourdieu e përmend që sistemi shkollor imponon sjellje. Nëse studion fushë caktuar, për shembull filozofin, filozofia mandej ti imponon edhe mendime të tjera që ti duhesh me ju përshtat. Për shembull, duhesh me vizitu muzet, duhesh me shku në teatr, duhesh me majt ditar, duhesh me ndëgju muzikë jazz, sepse një fushë studimit apo një profesion vjen me një bagazh të gjanave tjera që ti përcakton. Edhe habitusi pra është diçka në mes shprehjive, mentalitetit, prirjeve, kulturës edhe formimit. Domethënë habitusi është që kjo termi që e ka zbulu. Edhe përmend zdruktarin si shembull Pierre Bourdieu, një zdruktar i vjetër që bën objekte të bukura, kjo ndikon aftësia e tij edhe niveli i tij profesionit ndikon që ai me pas çat qasje edhe në jetë të përditshme. Domethënë është më i kujdesshëm, ka qef estetik më të bukur, sepse profesioni i tij e ka formsu që me pas qatë mendim edhe jashtë profesionit. Një shprehi që e ka përmend Bourdieu është që habitusi është strukturë e strukturuar dhe strukturë që strukturon. Strukturë e strukturuar ka dashur me thonë se fusha e studimit, apo profesioni, apo backgroundi, apo kultura, klasa, gjitha këto e kanë një strukturë shumë të formume. Domethënë, ti i sheh njerëzit që studiojnë fushë caktuar edhe kanë një kallëp. Domethënë, kjo është pikërisht për shkak mënyrës studimit. Edhe në anën tjetër është strukturë që strukturon. Kushdo që futet në çat fushë, domethënë qoftë programim, qoftë letërsi, qoftë filozofi, fillon me pa që njeri fillon më ndryshu edhe me marrë çat strukturë që ka filluar me studiu. Bourdieu në anën tjetër ka thonë që ekziston një homologji, domethënë ekziston një nivel i shijes, domethënë ushqimi, veshja, sporti dhe të gjitha e marrin një stil tjetër. Nëse futesh me një fushë caktuar, atëherë fillon me të ndryshu edhe shija në sport, edhe shija në veshje, edhe shija në ushqim. Domethënë kjo vërejet më shumë ti ata që pasurohen ose pasurohen shumë shpejt, ata ndryshojnë në mënyrë drastike. Edhe si shembull e merr shkrimin, domethënë nëse dikush shkruan me laps apo kimik, apo në fletë apo në kompjuter, prapa e ka një stil të shkrimit. Edhe habitusi pra është një stil njerit që ka formuar gjatë jetës, edhe ai stil mandej vrehet në gjithçka. Kur i shpjegon autorët e ndryshëm që shkruajnë, realisht tek autorët nuk shkruajnë me kalkulim që mi u përshtat tjerëve. Mirë po autori shkruan mbas mentalitetit vet. Edhe mandej persona që e kuptojnë autorit janë persona të mentalitetit të autorit. Realisht Bourdieu thotë që konvertimi ndodh shumë rrallë, realisht njerëzit vetëm i përshtaten atyre që janë edhe vet. Sipas Bourdieus, trupi memorizon. Domethënë shija, për shembull, kur futet njeri me një fushë të re, fillon me u ndryshu shija dhe çfarë bëhet automatike kjo saqë trupi e memorizon këto. Edhe ma vonë qoftë pëlqimet, qoftë mos pëlqimet, dalin në mënyrë automatike prej njerit. Edhe sipas tij 3/4 e veprimeve tona, sa i përket shijes dhe sportit dhe veshjes janë automatike, për shkak të mënyrës që jemi rrit. Pëlqimet edhe mos pëlqimet, gërditja dhe urrejtja janë gjithë automatike sipas Bourdieus. Edhe për këto e shet që njerëzit në pozitë të ngjashme shoqërore e kanë kallëpin e ngjashëm, i kanë shijet e ngjashme, i kanë mospëlqimet e ngjashme. Domethënë është një sistem i unifikuar i preferencave edhe shijeve. Edhe Bourdieu e thekson që habitusi ndikohet shumë prej totalit kapitalit që e ki, mandej edhe prej llojeve të kapitalit. Domethënë a ki më shumë kapital kulturor, a ki më shumë kapital ekonomik, apo është një kombinim i dyjave. Edhe ndikohet prej trajektorës jetësore. A ka social mobility, domethënë a ka ngritje në jetë, apo ka zbritje prej gjendjes ku kanë më herët. Prej pikave kryesore që i diskuton Bourdieu janë klasat e ndryshme, edhe 3 klasat që vazhdimisht i thekson Pierre Bourdieu është borgjezia apo klasa dominuese, janë mikroborgjez apo klasa e mesme, edhe klasa punëtore. Edhe i përmend shembuj shumë për këto 3 klasa. Borgjezia apo klasa dominuese
janë personat apo grupi i njerëzve që kanë kapital të jashtëzakonshëm të madh ekonomik edhe kulturor. Këta i kanë të zgjidhur nevojat bazike njerëzore edhe veprimet e tyre nuk varet prej nevojave, po mandej është veç për shkak të qefit. Edhe këta janë persona që e kuptojnë artin, domethënë për shkak të backgroundit që e kanë, fillojnë me e kuptu artin. Personat e tillë njihen për lehtësinë dhe rahatin që e kanë. Edhe kjo vjen për shkak përvojës. Nëse fëmijët e një familje kanë shku me familjen e vet nëpër muze, edhe nëpër galeri të artit, ai fëmijë është mësuar se çysh mos i muze ose galeri të artit, ose në aeroport, ose në universitet, nuk është rëndësi. Edhe ky mësim mandej jep rahati atë fëmijës. Ai fëmijë kur rritet ka me pas lehtësi në çësje në çato vende. Mandej ka bënë një ndamje në borgjesi, pra personat që kanë kapital shumë të lartë ekonomik, po jo kulturor, edhe personat që kanë shumë kapital kulturor, po jo ekonomik. Klasa e mesme apo mikroborgjes, klasa e mesme njihet për mundin për mu ngrit, domethënë mu përforcu ekonomikisht, mu ngrit akademikisht edhe mu ushtu pozita dhe prestigje që e ka, edhe ata vazhdimisht munohen mu pranu prej shoqënisë. Në anën tjetër nuk është se kanë njohuri shumë për artin edhe letërsinë, mirë po e pranojnë si të tillë. Domethënë thënë kjo është e mirë edhe pse se kupton pse është ashtu. Edhe në anketën që ka bëu këty, personat që kanë shku mas pakti në teatr kanë thonë teatri është shumë i rëndësishëm për mendjen edhe për dallim prej kinemas që është vulgare, teatri është shumë i ngritur. Edhe pse këta vetë persona nuk kanë shku në teatr, mirë po e kanë pranuar autoritetin e teatrit. Klasa e mesme njihet për ankthin e vazhdueshëm për shkak gjendjes që janë, edhe për shkak dëshirës mu ngrit apo frikës mos po zbresin më poshtë. Edhe për që ato janë shumë pedante dhe shumë strikt, domethënë kanë shije shumë të repta, edhe kanë kritika shumë të rana që nuk e bojnë. Bile i kanë pas shkruajt shumë historianëve në Kosovë dhe jashtë Kosovës, edhe profesora dhe asistenta në Kosovë. Edhe është e çuditshme që Oliver Schmidti më ka kthy përgjigje për 24 orë. Domethënë Oliver Schmidti është një prej historianëve më të njohur të historisë shqiptare. Nathalie Claire më ka kthy përgjigje për 24 orë. Shumë profesora dhe asistent ton shumë kanë kthy përgjigje as mas disa muaje. Domethënë prej ndoshta 20 vetëve i kam shkruar në periudha të ndryshme, për 1 vjet, 2, edhe vetëm 1 ose 2 prej tyre në Kosovë më kanë kthy përgjigje. Që kjo është ai ankthi që e ndjen klasa e mesme. Domethënë e ka ankthin, janë shumë të rreth, sepse nëse unë i kthej përgjigje këtina, domethënë ai mendon që unë kam kohë sa dush, edhe janë mendime të tilla që i menon ai, edhe nuk e ka rahatin që e ka për shembull Oliver Schmidti, edhe ai kthen përgjigje sepse nuk e ka gajlen ai çka mendoj unë për ta. Edhe kanë vetë përmirësimin, mundeni me vrejt, bilet mundet me ju pengu sa shumë e vreni, ka persona që për shembull i thu ai ishte në pushime si vjet, nuk isha ma jo pse si pata parat, po pata do vazhdimisht e ka një vetë përmirësim. Ai ki lexu këtë libër se kam lexu, jo që se kam kuptu, po që domethënë e ka një vetë përmirësim, sepse në mendjen e tina e ka jurin që e gjykon për veprimet e veta, edhe mandej ajo i shfaqet edhe jashtë. Domethënë edhe kur fol me to i shfaqet. Edhe prej kryesoreve që i ka, domethënë klasa e mesme, është nevoja më tregu. Kapitali, pasuria, shëtitjet, tituj, certifikatat, nëse i arrin patjetër duhet me tregu. Domethënë nuk mundet pa e tregu, edhe Bourdieu thotë që dallimi mes klasës mesme dhe borgjezisë është hekja e mungesës, domethënë hekja e nevojës për mu tregu. Nëse nuk e ki nevojën për mu tregu, çado që ki mri, atëherë e ki te i kalu këta. Për shembull, një shok pa thënë kur u bat bon liberalizimi i vizave, tha që ta që ankohen për viza, që me viza, që letra do të mi bëjë për viza, tha kur bëhet liberalizimi i vizave për shka kanë mu anku, sepse ata që ato e kanë pik krenimi. Klasa punëtore është e kufizuar nga nevojat jetësore, domethënë krejt edhe shijet e tyne, edhe veprimet e tyne, edhe aktivitetet e tyne lidhen prej qasaj. Domethënë ata nuk mund me bëjë aktivitetet të shtrejta sepse nuk kanë resurse. Edhe shijet e tyne për ushqim, edhe shijet e tyne të tjera janë ndërlidhur me nevoja. Edhe artin, kur janë pyetje në lidhje me artin apo pikturën, ata kanë ngulkom që arti duhet me pas mesazh, apo shpjegim, apo bukuri. Për që ato nuk mundet klasa punëtore me kuptu artin abstrakt, apo artet fotografitë në fillim që kenë.
ushqimi për dallim prej borgjezisë që shkojnë në restorante për me provu gjana, ushqimi te klasa punëtore është sasia, domethënë është ngopja, për shkak gjendjes ekonomike që e kanë edhe shijen e ushqimit. Edhe fuqia është prej virtyteve të theksuara të klasës punëtore. Kur tash klasat e ndryshme i kanë vetë për çështje të ndryshme, Bourdieu i shpjegon shumë fusha të ndryshme. Njëra prej tyre është filma. Kur i kanë vetë në lidhje me filmat persona të ndryshëm, vizita e kinemave ka qenë e mvarur prej sasisë parave që kanë pas, për arsye shumë të thjeshta. Dhe shumica e klasave punëtore i kanë njoftë aktorët. Mirë po njohuritë për regjisorët e filmave janë shfaq mas i kanë fitu kapital kulturor. Domethënë klasa punëtore nuk ka pas njohuri për regjisorët. Ngritja akademike mande kanë diku që me pas edhe njohuri për regjisorët. Bourdieu e thekson që qasja, demokratizimi i muzeve dhe galerive e tregon që shija nuk është e lindur. Shumë njerëz kanë pas qasje në muze dhe galeri, domethënë janë demokratizu, janë bë falas, i ka përkrah shteti, edhe njerëzit kanë shku. Mirë po, edhe pse kanë shku, nuk është se e kanë kuptuar atë art, sepse nuk ka pas kush me mësu. Dhe kjo tregon që shija për çat art nuk është e lindur, po është diçka që mësohet. Sa i përket sportit, domethënë klasat e ndryshme kanë qasje ndryshme ndaj sportit. Klasa punëtore është e popularizuar, domethënë futbolli edhe boksi, edhe theksohet sporti do të më pas forcë, do të më pas energji edhe gjallëni. Klasa e mesme, dhe mundi me vrejt Kosovë këto në vitet e fundit, gjimnastikën edhe vrapimin e kanë si sport të preferuar, edhe synimi është shëndeti edhe luftimi i plakjes. Ndërsa klasa borgjeze prej sporteve më të preferuara ka tenisin, golfin edhe kalerimin. Dhe prej elementeve kyçe të këtyre llojet sporteve është ekskluziviteti, është distanca nga masat, është tempoja e ngadalshme. Domethënë golfi është prej lojëve të ngadalshme që bëhet, edhe është kapitali shoqëror që e bëjnë nëpërmjet këtyre sporteve. Domethënë në perëndim realisht nuk mundesh me plot biznesmen nuk mundesh me bë biznes pa shku me lut golf me ta. Do të më kalu një ditë ose disa ditë që me mujt me bë bashkëpunim. Sa i përket fëmijëve, është një ekstrem interesant që e përmend Bourdieu, sipas studimeve, është që klasa punëtore edhe borgjezia bëjnë shumë fëmijë. Klasa punëtore bën për shkak të mungesës, domethënë për shkak rrezikut të mbijetesës. Do të më pas fuqi punëtore dhe do të më pas fëmijë vazhdimisht që me mujt me kapërcy gjendjen që e ka, ndërsa borgjezia bën fëmijë se ka luksin. Domethënë mundet me bë fëmijë dhe mundet me mbikëqyr ata. Mirë po thënë që klasa e mesme është vërejt që e ka kufizuar numrin e fëmijëve. Edhe e ka kufizuar numrin e fëmijëve për dy arsye kryesore. Njëra prej tyre është që për me majt gjendjen, mënyrën e jetesës që e ki, nuk mundesh me pas shumë fëmijë. Nëse shkon 2 herë në vit pushime, nuk është njëjtë si me shku me 1 fëmijë si me shku me 4. Domethënë nëse ti don me vazhdu me shku 2 herë në vit pushime, atëherë nuk mundesh me pas 4 fëmijë. Duhesh me kufizu numrin e fëmijëve. Dhe realisht në statistika ka ndodhur ashtu. Edhe nëse don me pas luksin, teshat apo shëtitjet e ndryshme, duhesh me kufizu. Edhe e dyta, resurset janë të kufizuara, edhe nëse don ti fëmijët e tu mi shkollu edhe mi ngrit në pozitë, nuk mundesh për 4. Për 1 fëmijë apo 2 është më lehtë me e bë sesa për më shumë fëmijë. Ndryshimet mbrana klasave, me kalimin e viteve vazhdimisht ndodhin ndryshime. Dikur shkolla para se mu bë shkolla obligative, pak njerëz kanë pas që kanë kryer shkollë, edhe realisht shkolla fillore dhe mesme ndoshta ka kryer shumë punë. Mirë po kur është bë obligative shkolla dhe është përhap shkolla kur ka mri përqindje të lartë, atëherë mo shkolla mesme nuk e ka pas pozitën që e ka pas. Edhe është dashur borgjezia është dashur për mu dallu me tjerë, është dashur me kry bachelor, me kry fakultet. Mirë po mas një kohë dhe fakulteti ka fillu me u përhap shumë, edhe borgjezia është dashur me kry master apo doktoratur që mu dallu prej tjerëve. Edhe është bë një farë lloj devalvimi i diplomës, sepse tash me bachelor nuk mundesh me bë ato që e ki bë para një gjenerate. Ajo që e thekson Bourdieu është që shumë njerëz vazhdojnë me bindjet e vjetra. Domethënë ka ndryshuar bota, ka ndryshuar vlera e gjonave, mirëpo njerëzit vazhdojnë me vlerat e vjetra. Edhe një sen interesant në mod, në shije, është që kur përhapet një shije, elita transferohet në diçka tjetër. Edhe përmend një fakt që Saint-Tropez has become impossible, është një prej vendeve luksoze për
shetitje, mirë po kanë filluar njerëz me shku sepse janë liru biletat, janë liru hotelat, edhe në momentin që është popularizu, atëherë borgjezia ka filluar me ndru vendin me shku dikon tjetër. Në këtë aspekt e përmend Bourdieu inercionin e habitusit, do më thonë njeriu e ka një farë lloj inercioni që mbet me mentalitetin e vjetër që e ka pas, edhe kjo të na njihet mas miri me menja e fukaras. Do më thonë njëri bon para shumë, mirë po hala e ka mentalitetin e vjetër. Një shok që ka rrugë 4 shifrore, tha shkova në Albi Madh, tha u silla, tha 15 minuta, tha me gjetë një parking, tha nuk hina mrena, 1 euro është parkingu. Do më thonë ai merr rrugë jashtëzakonshme, se tha menja fukaras, do më thonë. Hala i met ajo e vjetra. Edhe njerëzit që kanë bo pare shpejt, edhe thekson Bourdieu, bon pare, blen diçka shtrejt edhe i duket shpenzimi i kot, do më thonë ja vron, edhe pse ndoshta nuk i ka kushtu në gjendjen e tashme, mirë po i duket e kot, se s'është mësu. Shprehit e punës, shkon në pushim, njeri edhe nuk pushon, nuk mundet me pushu, do më thonë nuk mundet vesh me nejt, edhe me pushu, do të me bo diçka, ose çon punë, ose i ndihmon diçka, ose shetit që ato i këshyr diçka se s'mundet, se ka të mësume. Edhe përmend Don Kishotin si shembull ekstrem. Do të thonë Don Kishoti ka lexu karakteri Don Kishoti, ka lexu romane të kalorësisë. Edhe prej romaneve kalorësisë ajo është fascinu edhe e ka romantizuar një periudhë të para kohës tina, edhe është vesh me armë, do të thonë me mburoj edhe me armë, edhe ju ka gjujt aktiviteteve heroike për me jetu një kohë që nuk ekziston më. Do të thonë ka ndryshu bota edhe Don Kishoti po jeton në një botë që nuk ekziston më. Bourdieu e thekson qëtë inercionin e habitusit kur ndryshojnë shumë. Kjo është një prej grafikeve, do të thonë prej tabelave më shumti që i përdor në libër, e ka bën një ekstrem, do të thonë në të djathtë janë personat që kanë kapital ekonomik, në të majt janë personat që kanë kapital kulturor, poshtë janë personat që kanë shumë pak kapital edhe nalt janë personat që kanë shumë kapital. Edhe muni me vrejt dallime, do të thonë personat e pasur, pronarët e bizneseve, e kanë për sport, për shembull gjuetin edhe kalorimin. Ndërsa në të majt, profesorët universitar e kanë për sport pianon, shahun apo golfin. Edhe nëse shkon poshtë, do të thonë në zonat, në grupet e njerëzve më të varfëra, mirë po që e kanë prapë qëtë ekstrem, e ki rastin e bizneseve të vogla, edhe rastin e profesorave të shkollave fillore apo të mesme, prapë edhe aty vrejet ekstremi. Edhe mandej kemi mesin, ku tenisi dhe golfi ka fillu mu bo diçka që është e përhapme në të dy anët. Do më thënë edhe personat e ngritur akademikisht, po edhe personat e pasur është një prej sporteve që i bashkon këto dy grupe. Prej dallimeve më të mëdha që i përmend Bourdieu në mes borgjezve dhe klasave të mesme është stërkujdesi përkundër nonshalancës, do të thonë klasa mesme theksohet me stërkujdes, ndërsa borgjezia e ka mri një nivel që nuk ka nevojë për kujdes edhe ka një nonshalancë. Klasa e mesme vazhdimisht është i kujdesshëm ndaj dukjes, edhe vazhdimisht e ka në kry gaze of the others, do të thonë e sheh shikimin e tjerëve të ai, edhe gjykimin e tjerëve, për që ato vepron për të tjerët, e ka një mbi overcompensation, do të thonë një mbi kompensim prej frikës me ra prej nivelit që ekziston qëtash, edhe vazhdimisht e ka një ankth për statusin që e ka. Ndërsa klasa borgjeze ka do cilësi, për shembull, e ka luksin me injoru rregullat e veshjes apo rregullat gjyqësore. Ka drejt mos me ditë. Për shembull, nëse e vet klasën borgjeze për një autor apo intelektual apo një film apo dhe na i thotë jo se di. Se ka luksin me tregu ignorancën e vet, ndërsa mikroborgjezi sipas autorit nuk e ka. Edhe kur se din thot po e kom dëgju, po e kom lexu, po e kom sepse nuk mundet, domethënë ajo frika dhe ankthi do të më tregu vazhdimisht që po gjitha i kom lexu. Edhe përmend një shembull ekstrem, nëse shkon thej kemi një galeri të arteve ku shitën piktura milionshë, edhe shet dikon me trenerka ose shorca, ajo është njëri mas shumti që duhesh mu frigu. Sepse në galeri milionshë e ka hek nevojën për mu vesh me uniform. Edhe ka shku në galeri milionshë me shorca. Domethënë ai mundet me qenë multimilioner apo miliarder. Edhe njëri prej anketuzëve që kanë bo, domethënë njëri mundet me ble sene veç pse po ka qef,
Edhe ose për mi hi nerva tjerve. Për shembull, një pasun ka thonë, pse i ki bletë që to, do më thonë një pëktur shumë të keqe, ka thonë vetë pse i hi nerva këtyne tjerve. Edhe një prej sena që vazhdimisht ndodh është riinvestimi në jetën luksoze. Do më thonë, kur e mrin një pozitë caktume profesionale, ose akademike, ti duhesh me riinvestu që me mbajt atë nivelin që e ki. Edhe duhesh me investu në tesha, në sporte, në shëtitje, që me mirëmbajt gjendjen që e ki. Mu kujtu që tash, kur e kem patëm këshyrë në PISA, gjendjen e nxënësve në varësisht se çfarë nivelit shkollimit kanë kry prind. Nëse e këshyrë, për shembull, nxënësat më adopt janë ata që prind s'kan kry asnjë vjet shkollë. Shumë e thjeshtë, shumë e qartë. Mandej janë nxënësat prind të cilëve kanë kry 4 vjet shkollë, mandej 8 vjet shkollë, mandej 12 vjet shkollë, mandej bachelor. Mas bachelorit, nxënësat e prindve me master edhe doktoratur kanë pas rezultat më dobët se bachelor. Do të thonë bachelori ka qenë më e ngrituna. Edhe kur e pata hulumtu në internet pse, thojke personat që kanë kry master edhe doktoratur, shpesher kanë karrierë shumë komplekse dhe shumë ngarkume. Edhe kjo ndikon mos me pas hiç qasje me fëmijët e tyre. Një prej faktorëve që ndikon në përmirësimin e fëmijëve është vetë raporti prind-fëmijë. Për shembull, në një pyetje që është bërë në PISA, është sa herë në javë han ushqim me prindët e tu, dhe ka pas nxënësa që kanë thonë kurrë. Domethënë gjatë vitit kurrë bashkë me prind nuk ka hëngër. Domethënë ata mundin me qenë milionera, mirë po ndikon negativisht në gjendjen e nxënësit. Po në anën tjetër ajo është i obliguar me jetu çatje. Sepse duhet me punu 60 orë, 80 orë e kështu me radhë, më shumë për me majt gjendjen që e ka. Njohërit, ajo që e theksova më herët për klasën e mesme, domethënë edhe nëse nuk din, shitet që din. Domethënë e pranon, po e kam lexuar, po e di, po e kam pa. E kjo realisht domethënë nuk është rrem sipas autorit, nuk është gënjeshtër, po është një lloj legjitimimi. Për shembull, i kanë marrë pyetje njerëzit që kanë vetë shkollë fillore të kryme, edhe 74% prej tyre kanë thonë që teatri e ngrit mendjen. Edhe pse këta kanë qenë grupi më i vogël që kanë shkuar në teatr, mirë po e kanë pranuar realitetin, autoritetin e teatrit. Një cilësi interesante të klasa punëtore është që konformiteti është rregull kryesor. Domethënë nuk bën me dal prej mainstreamit. Domethënë nëse gjithë veprojnë në një mënyrë të caktuar, nuk bën ti me vepru ndryshe, edhe është kjo pyetja e famshme që kena ni, kush je ti me bë ndryshe diçka prej krejt neve. Edhe devijimi prej normales realisht quhet tradhti. Ndikimi i krejt kësaj në politikë. Pierre Bourdieu e përmend dy iluzione që ekzistojnë në botën politike. E para është një elitizëm tradicional që e kemi dëgjuar vazhdimisht, pse me votu çdo kush, qysh me pas drejt vote çdo kush. Mirë po ekstremi i kundërt i kësaj është që çdo kush me pas drejt, çdo kush me pas mendim politik. Domethënë është një farë populizmi, dhe nuk e shohin që jo çdo kush ka aftësi apo njohuri për mendim politik. Edhe Bourdieu e ka gjetë që mendimi politik është ndërlidhur me kapitalin kulturor, domethënë me nivelin e shkollimit që ka kryer. Sidomos nëse mendimi politik është abstrakt, atëherë kjo ndikon automatikisht në vetë cenzur apo injorim. Domethënë, ose s'ka me fol njëri, s'ka me shpreh mendimin e vet, ose ka me thonë apëten unë shmerna me këtë punë. Edhe sepse nuk ka kompetencë, edhe thjesht e injoron këtë punë, edhe kjo është një problem sipas autorit, sepse nuk është demokratike, sepse njerëzit e përjashtojnë vetveten për shkak mungesës së njohurive. Edhe politika i delegohet të tjerëve. Ajo që mundohet Bourdieu me theksu është që shkolla e shpërblen kulturën e borgjezisë. Domethënë klasat dominuese arrin që shijen e tyre edhe kulturën e tyre me bë institucion, me fut në shkolla, edhe që ajo mandej mu mësu. Mandej në momentin që mësohet, fëmijët e tyre automatikisht kanë me pas përparësi. Edhe është një farë zinxhiri, domethënë familja i jep kapital kulturor fëmijës, fëmija arrin sukses, nëpërmjet suksesit ka punë të mirë, puna e mirë i sjell të pare, edhe ajo parja trashëgohet. Edhe është një cikël, një unaz që përsëritet kjo, edhe i përforcon domethënë pabarazit në shoqëri. Mbi jetesa edhe konvertimi i kapitaleve. Në Japoni kanë qenë dy lloje të elitave që kanë pas privilegje shtetërore.
janë kazokut edhe samurajt. Këta kanë pas toka, kanë pas privilegje, kanë pas autoritet. Edhe dikur në Japoni bëhet ligji që i eliminon krejt privilegjet që i kanë pas këta. Tash nëse i këshyrim studimet edhe 100 deri në 150 vjet, masi i kanë humbë të gjitha privilegjet këto elita, nëse i këshyr fushat e studimit, e vrejnë që pasardhësit e tyne janë 20 deri në 30 fish më shumë të njohur në fushat studimit, edhe pse realisht as ai, as bab, as gjysh, as bab gjysh nuk kanë më kësi privilegje. Sepse kapitali që ata i kanë përfitu gjatë jetës, kapitali kulturor, është konvertu mandej në kapital ekonomik. Kanë arrit me mbjetu humbjen e privilegjeve. Ngjashëm ka ndodhur në Bashkimin Sovjetik. Bashkimi Sovjetik ka burgos dhe vrarë shumë të armiqë të popullit. Edhe kur i kanë bërë studimin, sa më shumë armiqë të popullit që ka pas me një vend, çaq më i zhvillum ka qenë ai vend, sepse shumicën e rasteve armiqtë të popullit kanë qenë ose të pasur, ose të ngritun, ose të dyja. Edhe kur i kanë kthyer për shembull, nëse dikush e ka pas gjyshin armik të popullit, gjasa më e madhe ka qenë që mi pas print të shkollum, edhe gjasa më e madhe ka qenë që me qenë edhe vetë i shkollum. Një libër tjetër që tregon njëjtin sa, Hitlers Eliten mas 1945, domethënë elitat e Hitlerit mas 45. Një gjerman e ka bën një studim që ka kriju debat madh me Gjermani, i ka hulumtu elitat e Hitlerit, konkretisht mjek, biznismen, oficer, juristat edhe gazetar. Edhe i ka këshur se çka ka ndodhur me ta mas 1945. Edhe autori thotë, është e vërtet që në Nuremberg janë gjyku shumë figura të larta të nazistëve. Mirë po përjashto ata, shumica e njerëzve, bilen do fusha, nëse s'jam gabim mjeksi edhe jurist, 100% të nazistëve e kanë vazhdu jetën normal. Domethënë vetëm e kanë pastru CV, biografin, edhe janë përshtat në sistemin e ri. Edhe kërkush as nuk i ka gjyku, as nuk i ka përndjek, kanë vazhdu jetën edhe sot janë prej familjeve të privilegjume, të zhvillume në Gjermani. Edhe kjo ndodh sepse personat që kanë kapital shumë të madh din mu përshtat shumë lehtë kur ndryshon sistemi. Për shkak për shembull në Kosovë edhe në Shqipëri, krejt ata që kanë qenë anti-imperialist në kohët komunizmit, si ka ardhur Amerika, krejt janë bërë pro-amerikan. Domethënë, e kanë shajt Amerikën, ndoshta mund na mi gjet, atëra Facebook s'ka pas fatmirësisht për ta. A vetëm po mund mi gjet kritikat e tyre ndaj imperializmit amerikan, si është ndru sistemi më njëherë janë përshtat në sistemin e ri, ashtu që ka ndodhur edhe me Jugosllavinë, ashtu që ka ndodhur më herët edhe me mbretërinë jugoslave para komunizmit. Tash nëse i marrim parasysh krejt këto, ka dalë rezultati i numërimit të popullsisë Kosovës, edhe patahime këshyr që është gjendja e shkollimit në Kosovë, mbas numërimit të popullsisë, që kjo është shpërndarja e popullsisë mbas nivelit të shkollimit. Diku 5% kanë ose as një vit total të krym, ose 1-2 vjet të krym shkollës në Kosovë. 40% kanë deri në klasë 9 të kryme, diku 35% e kanë kry shkollën e mesme, edhe vetëm 15% apo më shumë kanë kry bachelor. Tash nëse shohim çet gjendje të Kosovës, prej kësaj na duhet me kuptu se çush është gjendja mandej e shijes së tyre, çush është gjendja ndaj qasjes në politikë, çush është gjendja ekonomike e tyre, sepse këto lidhen zinxhir me njëra tjetrën. Edhe pra mentaliteti i këtij grupacioni, kultura edhe mandej zinxhiri edhe PISA, ajo që përmenda, sa më shumë shkollë deri në bachelor, aq më rezultate i mirë. Domethënë nuk mundesh me prit rezultat të mirë për një nxënës nëse të dy printi ka pas një vit shkollë të krym. Edhe realisht ka pas. Domethënë në PISA-n e fundit ka pas nxënës print të cilit nuk kanë kry. Domethënë po flasim për nxënësat që i kanë 15 vjet, edhe që kanë lind 2011. Edhe këto nxënësa kanë pas print që se kanë as një vit krym shkollës kryme. Bourdieu, një prej arsyeve pse është bërë i famshëm, është mundu me theksu që shpeshherë elitat apo të suksesshmit kanë arrit në çat pozitë për shkak strukturave, e jo ndoshta për shkak meritës që e kanë, edhe mundohet me theksu privilegjin që e kanë ata, edhe është një shembull interesant. Arsimtari i thotë nxënësave me e bën një letër top edhe me e gjujt përpara të shporta, nxënësat që janë përpara edhe kanë më afër edhe e shohin. Nxënësat që janë mbrapa edhe janë më larg edhe nuk e shohin shportën. Edhe këta që janë përpara arrin me e gjujt në shport. Tash nuk është se ata janë më të mençëm ose më të mirë, po thjesht e kanë
kanë përparësi që këta mrapa nuk e kanë. Këta mujnë mos mi vrejt këto struktura dhe këtë realitet, mirë po që kjo është realiteti i strukturave shoqërore. Për fund, do më thonë, Bourdieu është mundu me theksu habitusin, pra formimi dhe shkollimi dhe rrethi ka ndikim të jashtëzakonshëm te njeri edhe te grupet. Shija nuk është diçka që vjen natyrale, do më thonë, nëse dikush ka shije për diçka të caktume edhe i nënçmon të tjerët që s'kan, realisht ajo është i formum edhe i ngritur në qatë aspekt, edhe tjetri nuk e ka pas luksin me pas qatë formim, edhe shumë prej veprimeve tona janë automatike edhe të ndikume prej formimit që i kena, edhe këto struktura shoqërore që i ka shpjegu Bourdieu janë prej seneve që ri për të rihen, edhe Bourdieu është mundu me theksu pabarazin që e krijojnë këto. Edhe na do të mundu njerëzve me ia dhënë mundësinë që ata mu ngrit. Kaq kishim për librin.